ndryshme të botës, funksionoi një numër i madh i organizatave shqiptare, që rolin primar në momentin e themelimit e kanë pasur angazhimin për çështjen shqiptare. Ky mision i tyre, me kalimin e viteve, është plotësuar varësisht prej nevojave që i kanë pasur shtetet shqiptare. Një prej organizatave të rëndësishme që e kaluajtur këtë rol përgjatë 30 vjetëve është Shoqata Kulturore Nëna Terezë që vepron në Göppingen të Gjermanisë. Kjo shoqatë ishte themeluar nga brezi i parë i shqiptarëve që kishin shkuar në atë region. Sa i përket misionit dhe punëve të organizatës, më shumë na tregon Leon Dohanaj që është aktivist. Shoqata Nëna Terezë në fillim ka pas një rol klubi si gjitha klubet shqiptare që kanë pas për qëllim organizimin e shqiptarëve dhe ndihma që kanë vazhdu për Kosovën atë kohë. Pastaj përgjatë viteve të 90-ta ka ndryshu forma, pra ka pas edhe ndihma humanitare dhe ndryshme, po edhe ka ndodhe dhe organizimi për luftën ku Shoqata Nëna Terezë ka dhënë shumë aktivitete të mëdha, ka dhënë shumë kontribut. Me pastaj edhe në kohën e luftës ka dhënë aktivitete konkrete, ndihma konkrete, deri dhe njerëz që kanë shkuar antar të shoqatës që kanë shku me luftu për Kosovë. Këto dit, me një ceremoni të veçant, ku prezent ishin edhe mysafir të rëndësishëm nga jeta shoqërore e politike gjermane, e regionit, por edhe mysafir të shumë shqiptar nga Kosova e vendet të tjera, u shënua ky përvjetor. Ata që ishin aty, vlerësuan kontributin e madh që kjo shoqate ka dhënë për gjatë viteve të kaluara. Der Verein Mutter Teresa ist auch für Göppingen einer der wichtigsten Vereine seit 30 Jahren. Shoqata Nëna Terezë është shumë e vlerësuar në qytetin tonë dhe ka dhënë një kontribut të çmuar në jetën shoqërore këtu. Jam shumë i lumtur nga bashkëpunimi që kam pasur me këtë shoqatë. Urojmë që edhe në të ardhmen ta kemi një bashkëpunim të tillë me shoqatën. Urojmë gjithashtu që edhe bashkëpunimi ndërinstitucional me Kosovën të rritet. Tashmë diçka edhe ka filluar. Sikur se shoqata Nëna Terezë, fatmirësisht kemi edhe dhjetra shoqata tjera në Gjermani, të cilat kanë qenë adresat kyçe në historinë tonë dhe kanë ndikuar drejt për së drejti për lirinë, pavarësinë dhe zhvillimin e Kosovës. Ta shoqatat në Gjermani, në Baden-Württemberg, mendoj që kanë një mision të ri, një mision për të ardhmen, një mision për gjeneratat e reja që do vinë, të angazhohen në vazhdimësi në ruajtjen e vlerave tona kombëtare, kulturore dhe njëkohësisht duke integruar në shoqërinë gjermane. Dhe ky është dhe duhet të jetë roli i shoqatave. Emri që mbani ju i Nëna Terezës e ka justifikuar në mënyrë të plotë këtë figurë të shquar për arsye të aktivitetit tepër aktiv që keni patur gjatë gjithë tyre 30 viteve. Këtë e pam jo vetëm gjatë zhvillimit të atyre video montazhe apo video fotografive, por në të njëjtën kohë edhe nga të gjithë aktivitetet që keni zhvilluar gjatë tyre 30 viteve në aspektin humanitar, kulturor, por edhe identitar kombëtar. Nëse dikush e lexon një monografi të shoqatës se shes se sa shumë punë kanë bërë bashkëqytetarët tonë këtu. Qoftë për ndihmat në kohën kur janë nevojit, në kohën e luftës, para luftës, po edhe pas luftës në shumë aspekte, edhe gjatë pandemisë kemi pasur mbështetje në disa aspekte serioze prej komunitetit tonë këtu. Shoqata Nëna Terezë është një shoqatë e cila është më shumë them internacionale, është një shoqatë e cila është shumë afër qytetit të Göppingenit. Ka ndodhur që edhe me rastin e shumë programe gjemore, ku edhe grupi ju në valzor në shoqata Nëna Terezë ka morë pjesë me hapjen e programit në gjuhën gjermane. Sa i përket angazhimit të tashëm, Nora Gashi nga kjo organizat, por edhe antarë të tjerë, thonë se misioni tashme është shumë ndryshe. Ne si shoqatë, e cila veprojmë ka 30 vite këto në Göppingen, kemi disa lëmi që i përfshim, përveç se kremtimeve që i bojmë në kuadër të shoqatës, e kemi edhe aktivin e gruas, se cila vepron në, edhe në kuadër të qytetit të Göppingenit, jemi në këshillin e gruas të Göppingenit edhe në këshillin interkulturel të Göppingenit. Gjithashtu e kemi edhe grupin e valeve
ku valzojnë fëmit prej moshës 8 deri në 12 vjet në grupin e vogël dhe grupi tjetër është ka mosha 12 deri në 18 dhe më lart. Ndër tjera është edhe prej shtatorit, pasi ka qenë koha e pandemisë, ne nuk kemi pas aktivitete me mësim plotësues gjuhë shqipe, kemi pas disa online qarkullime që kanë bu, po prej shtatorit filloj me dy klasë, ato një në Göppingen dhe një në Aislingen. Pas lufte ka ndryshuar roli edhe funksionimi i shoqatës, është e fokusuar më shumë në integrimin e shqiptarëve këtu, në rujtjen e trashëgimisë kulturore, të gjuhës e traditave tona. Është më rëndësi, mendoj, në përndarmen që shoqatat në Gjermani, në përgjësi, të fokusohen në integrimin e shqiptarëve në institucionet në jetën publike gjermane. Jo vetëm me komunitetin tonë këtu, po përmes komunitetit jonë, edhe me pushtetet lokale, me bizneset, me kulturën, me Gjermaninë në fundit. Edhe po mendoj që shoqata këtu po del që është gati avangard, se vetëm e ka nisë, më thonë, ideja e një bashkëpunimi edhe eventualisht binjakzimi me Göppingenin ka ardhur prej bashkëqytetarëve tonë dhe është e jashtëzakonshme. Për të shënuar përjetorin, ishte përgatitur edhe një program i pasur artistik, si edhe u shfaq një dokumentar që fliste për aktivitetin e shoqatës.